Jemi rikthyer në hapësirën e intervistës ku do të ndalemi në çështjen e arrestimit të ish zëvendës kryeministrit Arben Afmetaj. Me mua në studio është bashkuar kolegu gazetar Jora News Elton Qyno. Elton, përshëndes, faleminderit që u bashkove studios. Për të ndalur fillimisht te kjo çështje dhe nëse kemi të reja, një çështje në fakt që duket se çdo ditë mund të sjell apo po prodhon ato që SPAK është duke hetuar tashmë prej kohësh, mos gaboj 3 vite apo jo. Në fakt SPAK ka 3 vite që jeton pjesën e instanatorit e Elbasanit dhe të Fierit, përsa i përket procedurës, për edhe përsa i përket korrupsionit të nivelit lartë të zyrtarëve të cilët kanë qenë pjesë e procedurës koncesionare për 2 instanatorët, por qysh prej shtatorit të vitit 2022 është ndarë një çështje e re, posaçërisht dhe për të verifikuar ish kryeministrin dhe një herës ministrin e financave dhe të ekonomisë, zotin Arben Ahmetaj. Faktikisht, ndarja e procedimit penal ka ndodhur duke marë bazën kryesore të çështjes numër 277 dhe më pas shtuar një fraksion duke u lindur procedimi i dytë 277 fraksion 1, ku Arben Ahmetaj e shtetuar që nga shtatorje deri më sot shtetuar në mënyrë kronologjike përsa i përket lëvizjeve të tij, transaksioneve që ka kryer qysh nga viti 2012, lëvizjet që ka pasur, kontaktet që ka pasur, për njëkohësisht edhe pagesat që ka përfituar për mes orteleve nga dy të pandehurit e çështjes së senatorëve, Klodian Zoto, por dhe Klodian Mërtiri, apo Mirel Mërtiri, dhe në këto kushte, SPAK ka arritur në konkluzionin që ka arsyetuar se ky individ, ky zyrtar i lartë, i politikës shqiptare, njeriu që ka dominuar politikën shqiptare dhe financa shqiptare për një periudhë 10 vjeçare, sigurisht që të arrestohet dhe të japë të gjitha shpjegimet e tij përpara gjykatës. Por ajo që ka ndodhur është se procedura nuk e lejon si në rastet e një individi të zakonshëm, si një qytetari të zakonshëm, por e kërkojnë që domosdoshmërisht duhet marrë autorizimin nga Komisioni i Mandateve që është në Parlamentin e Shqipërisë. Dhe që të gjitha jemi parë të dy ditë, se janë zhvilluar dy seancat e një pasnjëshme dije dhe pardije, ka pasur mjaft debate. A mendoni se po jepe i kohë, zotë Ahmetaj, në këtë formë, dhe pse politika shqiptare ndoshta e pranoi arrestimin e tij? Në fakt, përderisa të dyja kampet politike të përfshira në Komision Mandates, qoftë PS-ja apo qoftë edhe PD-ja, ishin dakord që edhe shprehen vullnetin dhe dakordësinë e tyre për t'i dhënë autorizimin prokurorisë, besoj se nuk kishim të bëmen me një skenar për t'i dhënë kohë. Ajo që vlen të përmendet është fakti që personi që kërkon SPAK të arrestohet dhe të ndalohet dhe të mbyllet në qeli, faktikisht është larguar nga territori shqiptar, që është prej ditës së premte, dhe në këto kushte sa do kohë t'i lihej, dhe sa do të zgjatej, si që zgjat dheri ditën e hënë, ku do të mbidhe dhe seanca plenare, pa dyshim që e gjitha do të ishte një veprim nul, një veprim juridik që nuk do të vlente, pasi vetë personit thash që kërkon SPAK-u të arrestoj, nuk do dhe të në Shqipëri, sikur edhe ditën e parti ishte hequr imuniteti dhe të jepe autorizimi, sërish SPAK nuk mund të vepronte pa marë miratimin në parlament që do të zhvillosh e ditën e sot me si që seansa plenare dhe që një herësht nuk mund të bëshe në mënyrë ashtë shpet po atë ditë të nxirësht edhe masa e siguris për mes gjukatës pasachme ku dhe më pas duhesh e policia që ta ekzekuton të. Dhe një kohë kur vetë subjekti që kërkohet nga SPAK ishte larguar qysh për ditës së premte për para se kërkesat i shkonte kuvendit që do të thotë që ka pasur informacion për një... Pra, mendojnë se ka pasur dekonspirim të hetimeve dhe largimi zoti Ahmetaj... Pa dyshim që zoti Ahmetaj, që është peshatori 2022, dhe deri ditën kur është pyetur, pa dyshim që a i ka qenë në kronologi dhe të veprimeve hetimore që SPAK-u kryen të ndajti dhe familjes ti. Mos harrojmë që SPAK ka njoftuar ndarjen e hetimeve, SPAK ka njoftuar dhe ka proceduar me marrjen e një sër personash në pyetje lidhur me këtë çështje, njëkohësisht ka vendosur kontrollin e dy banesave në zonën e Hamallaj për në dy apartamenteve të tjerë në Tiranë, dhe pas kontrollit është vendosur dhe në pas sekuestrimi këtyre pasurive, dhe që të gjitha këto veprime të SPAK-ut, Ahmetaj i ka ndjekur në dinamik të plot dhe ka qenë në koherencë. Njëkohësisht, në muajnë qershor, në Mosgaboj,
spaku e thiri për ta marrë në pyetje dhe për të dhënë shpjegimet e tij. Të gjitha këto veprime besoj që Ahmeta i ka analizuar dhe me avokatët e tij, por dhe me mendjen e tij që kishim të bëme me një afrim të mundshëm të arrestimit të tij dhe prandaj ka qenë besoj në koherencë, ka marrë informacion në kohë se çfarë do të konte sa spaku lidhur me masën e sigurisë për të dhe prandaj në datën 7 gusht, më fal, në 7 korrik të këtij viti, ditën e premte ai është larguar duke përdorur kalimin kufitar të KKV-s dhe ka hyrë në Greqi duke qëndruar deri në momentet paktën sa flitet në një vend të Bashkimit Evropian. Mos harrojmë që kemi të bëjmë me një person që e thashë pak më përpara 10 viteve ka qenë në pjatën kryesore të politikës shqiptare, ka qenë njeriu që ka menaxhuar thjesht të gjitha financat, por edhe asetet ekonomike të akumuluara për shkak të fondeve dhe bamirësive që erdhën pas tërmetit të vitit 2019, pasi u vendos si ministër i rindërtimit, dhe në këto kushte ishte njeriu që padyshim ishte njeriu më i afërt i kryeministrit Edi Rama dhe që sigurisht kishte njerëzit, kishte burimet e sakta për sa i përket veprimeve që kryente spaku dhe për sa i përket kushteve të sigurisë dhe të kërkon të spaku ndaj të individi. Dhe është edhe diçka tjetër që përveç pasaportës shqiptare, Arben Ahmeta disponon në dinin tim edhe një pasaport bulgare. Por, largimi i ti, a do të bëjt mundur rikthimin pasi spak ka lëshuar kështu edhe urdhrin për arrestimin e tij, apo do të mbetet fati ndoshta si i Klodian Zotos apo mërtirit? Në fakt, që shpeditës së parë, kur u njoftua marja e, apo si të thuash hapja e seancës në Komisionin e Mandateve, ishin avokatët ata që pretenduan se Arben Ahmetaj nuk do dhe një Shqipëri, për pa dyshim që do të vinde një moment të dytë. Të paktën, kështu deklaruan avokatët, por nga ana tjetër, nga informacionet që kemi mbledhur, më rezulton krejt e kundërta, pasi një person që kërkohet nga spaku për të arrestuar dhe që i atribuohen tre veprat penale, sigurisht që nuk ka hikur për të kthyer më, sepse në fundit ai ditën e i jepet autorizimi dhe pa dyshim të martën firmosë të urdhër arresti dhe që pa dyshim në çdo kthim të mundshëm dhe çdo sekondë ti apo çdo hap i parë që ai hedh në territorin e Shqipërisë duke hyrë ligjërisht përmes pikave të kufirit, pa dyshim që e çon drejt qelisë së burgut dhe në këto kushte kam bindjen dhe them, por njëkohësisht mendoj se kemi të bëjmë me një arratisje të planifikuar të Arben Ahmetajt, i cili nuk preferon që të kthehet në Shqipëri për të përballur me akuzat e spakut, por qoftë edhe për të dhënë shpjegime edhe moralisht për para kolegëve të tij parlamentar, por edhe për para atyre që i ka kërkuar votën këto 10 vite, dhe që padyshim të gjithë procesin ligjor dhe të gjithë mbrojtjen do t'ja lërë përsipër ta kryejnë avokatët e tij në Shqipëri, ashtu siç ka bërë Klodian Zoto, ka bërë Mirel Mërtiri, apo Stella Gugalli. Ndaj them që kemi një individ i cili deri në të momente faktikisht i fshihet drejtësisë, i fshihet përballjes me drejtësinë dhe nuk besoj se do të kemi një moment të dytë në kohët në vazhdim për të kthyer dhe për të përballur seriozisht me drejtësinë. Megjithatë, largimi i tij është bërë në mënyrë individuale, ka detaje apo familje, dhe pse të paktën nga avokatët është deklaruar se largimi ka qenë për probleme të tij. Në fakt, që nga periudha kur doli ky lajm është larguar, ka patur lloj-lloj hipotezash, ka shkuar familjarisht, ka shkuar personalisht, ka pasur probleme familjare, në fakt ai ka kaluar kufirin nga KKV-ja si person individ i vetëm. Ka pasur një mesditën e datës 7 korrik, ai ka pasur një pronotim online të një bilete nga aeroporti Rina si të ndretim të Italisë, por që në fakt nuk e ka arritur që ta shkeli për ta përdorur. Një itinerari devijuar nga ajo që për ta përdorur të bilet, dhe pikërisht, me së duket, kjo ka qenë një lloj rengu, ose si thuash, truku për sa i përket autoriteteve lizbatuese në Shqipëri, cilët me sa duket
kam përqendruar vëmendje pikërisht në aeroport në Rinasi dhe nga ana tjetër ai ka dal disa orë më pas pikërisht nga pika doganore e Gakavis. Ndaj them që gjithçka ka qenë një truk që në nisje. Imagjino tani se çfarë mund të bëhet sepse edhe dita ditës kanë ndodhur shumë ngjarje, letrat janë hapur, akuzat janë bërë zyrtare. Qëllimi i prokurorisë për të arrestuar ka qenë zyrtar dhe që padyshim është amplifikuar edhe një situatë e tillë që sa vite dënim merr ish-kryeministri dhe në këto kushte duke parë të gjitha këto tituj lajmesh, por edhe duke parë edhe trendin edhe të politikës shqiptare, por edhe qëllimin e vërtet të prokurorisë, padyshim që ky person që kërkohet nga drejtësia shqiptare nuk besoj se do të kthehet. Po si procedon SPAK-u në të tilla raste? Atëherë, procedimi i SPAK-ut është i tillë që në momentin që ditën e hënë miratohet me shumicë votash, dhënë autorizimit për arrestimin e Arben Ahmeta, padyshim që SPAK, pasi njihet zyrtarisht dhe shkretësërisht me vendimin e seancës parlamentare, i drejtohet gjykatës posaçme, SPAK me një kërkesë tjetër, duke kërkuar caktimin e masës arrest në burg për Arben Ahmetin, sepse tashmë kemi heqjen e imunitetit dhe inkohësisht autorizimin për të arrestuar pa për të vepruar ligjërisht për t'i vënë masë sigurimi. Në momentin që vendoset masa e sigurisë në gjykatë, padyshim që ky vendim i gjykatës zbardhet dhe më tej i dërgohet drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit për të ekzekutuar të vendim. Njëkohësisht urdhërohet dhe kontrolli banesës ndaj këtij individi. Në këto kushte policia bën kontrollet e veta ose në pamundësi për të arrestuar, padyshim që e shpall këtë individ fillimisht në kërkim kombëtar, nëse kemi të bëjmë, pra ne po flasim për procedurën ligjore, sepse tashmë ai dihet që ndodhet jashtë shtetit. Por bëhet një shpallje në kërkim kombëtar, njoftohen të gjithë komisariatet dhe pikat kufitare dhe pasi mësohet se ai është larguar nga territori shqiptar, padyshim që bëhet shpallja ndërkombëtare i tij në kërkim. Nëse ka informacione se ai fshihet në Itali, në Greqi, pra informacione të sakta, apo në Gjermani, drejtohet me kërkesë të posaçme Interpolit ndërkombëtar në Lyon apo Interpolit të vendit ku besohet se ai fshihet, pra Interpol Romës ose Interpol Frankfurtit, dhe që padyshim mbahen kontakte të posaçme mbi lokalizacionet e tij dhe pas arrestimit. Nëse kërkohet dhe realizohet arrestimi, padyshim që vihet në zbatim procedura e ekstradimit për shkak të kësaj mase sigurimi. Por që e thashë pak më përpara që dhe më ndërpyet që ky individ ka në dijenin time edhe një pasaport bulgare që cilën kam shumë bindje dhe shpresë se ai do ta përdori pikërisht në kalimet e tij kufitare në brenda sistemit evropian të lëvizjes dhe padyshim që përmes kësaj pasaporte ai do të vijojë të mbrohet si qytetar evropian dhe jo tashmë si qytetar shqiptar që kërkohet pikërisht nga drejtësia e vendit të tij. Megjithatë, largimi i zotit Ahmetaj nga territori shqiptar, ai ka vënë në pikpyetje policinë shqiptare në një farë forme, si lexohet kjo? Tani faktikisht real pikpyetja ka qenë shumë e madhe në këtë pjesë sepse SPAK-u kur është drejtuar ditën e premte kuvendit me një kërkesë për lejimin apo dhënien e autorizimit për arrestimin e Arben Ahmetaj, njëkohësisht është drejtuar edhe me një shkresë të dytë drejtorisë përgjithshme të policisë duke kërkuar mbajtje në vëzhgim të këtij individi apo këtij personi që të vënë në hetim për tre vepra penale. Nuk dihet nëse ka shkuar nga postieri apo jo ditën e premte kjo kërkesë për vënien në kontroll dhe mbajtje në vëzhgim të Arben Ahmetaj apo ka shkuar ditën e hënë. Dhe kjo e bën pikpyetjen akoma më të madhe për sa i përket veprimeve të policisë pikërisht ditën kur ai ka hiku. Por megjithatë edhe nëse do të kishim një kontroll të rrept nga ana e policisë të këtij individi, nuk do të kishte forcë policia, por dhe vetë prokuroria për të ndaluar Arben Ahmetaj në kufi, sepse nuk kufi ai nuk ka pasur shënim në sistemin TIMS, në sistemin kufitar, nuk ka pasur shënim të posaçëm që të ndaloheshe, sepse pa dyshim duheshe me çdo kusht ose vendim gjykate ose autorizimi parlamentit. Pra ligjërisht dilte nul, edhe si nëse do ta bëje një gjë të tillë në sistemin kufitar. Nga ana tjetër nuk ka pasur as edhe një mas ndalimi tjetër si bllokim pasaporta apo ndalje jashtë shtetit. Sigurisht që edhe nëse do ta ndalonte policia,
vullnetarisht dhe të njofton dhe prokurorin, e gjitha kjo veprim do të ishte, nul dhe do të cilësose i paligjshëm nga ana e gjykatës nëse prova do të ballafaqohej në instancën gjyqësore. Prandaj që është vepruar në mënyrë të menjëhershme duke kërkuar autorizimin, por njëkohësisht SPA ka kërkuar dhe mbajtja në kontroll të tij. Por ne diskutuam para pak minutash që kishim të bëjmë me një truk që vetë Arben Ahmeta ka përdorur duke prerë një bilet online, pikërisht në për udhëtim nga aeroporti i Rinas i ndërtim të Italisë dhe me sa duket e gjitha vëmendja e policisë është përqendruar pikërisht në këtë pikë kufitare, ndërkohë që nga ana tjetër ai ka dalë në pikën tjetër kufitare të Kakavisë. Dhe në fakt nga opozita ditën e djeshme janë përmendur emrat të tjerë që i përkasin pikërisht kësaj dosje nën hetim nga ana e SPAK dhe pse në fakt Zoti Damian Gjiknuri ditën e sot mi pyetur e ka mohuar një gjë të tillë. Çfarë bëhet me dije dhe pse është kërkuar nga SPAK të ketë ndoshta edhe në mbledhjet që janë bërë duke qenë nën hetim për të mos pasur shumë informacione edhe kundrejt medjave. Por çfarë mësohet? Sigurisht e dim që në nisje të hetimeve për incineratorin që ka zyrtar dhe ish zyrtar të përfshirë për cilët janë nën hetim. Por për këta emra që janë përmendur, ka detaje nga ana e burimeve që kemi? Në fakt, janë disa emra që janë përmendur në të dosje, edhe kur prokuroria të shkojë në gjykatë, nuk do të kërkojë mas sigurimi vetëm për Arben Ahmetaj, sepse këtu është përqendruar pika nevralgjike vetëm tek emri Arben Ahmetaj. Por që kur të shkojë prokuroria në gjykatë, kanë bindjen se do të kërkojë për gati 6 apo 7 persona të tjerë mas sigurimi arrest në burg, sepse janë përfshirë dhe individë të tjerë në transakcione të cilat prokuroria i quan fiktive. Megjithatë, është përqendruar më shumë hetimi ose vëmendja për shkak të postit Zoti Ahmetaj apo jo? Për shkak të postit, për shkak të potencialit të tij në politikë dhe në ekonomi shqiptare. Është përqendruar edhe për shkak sepse në këto 30 vite pas Fatos Nanos, ky është zyrtari më i lartë i kërkuar nga prokuroria që kërkohet të arrestohet dhe të futet në burg, Pra, nuk ka pasur ndonjë precedent tjetër Shqipëria të cilin e ka kërkuar drejtësia dhe ta arrestoj dhe ta mbaj në burg. Përveç Fatos Nanos në kohën kur ishte kryetari i opozitës shqiptare, ky është rasti i dytë për sa i përket nivelit lartë të zyrtarëve në këto vite që kërkohet. Dhe padyshim vëmendja e opinionit publik, vëmendja e politikës, vëmendja edhe pse jo edhe ndërkombëtarëve, sepse lajmi për arrestimet i bëri bujë dhe ndërkombëtarisht, padyshim që e bën që të ketë amplifikacion më të madh pikërisht mbi të. Por që padyshim, e thashë pak më përpara, prokuroria do kërkojë edhe arrestimin e zyrtarëve apo edhe personave të tjerë biznesmen që janë përfshirë në aferat me Arben Ahmetaj. Por, në këto dy seancat që janë zhvilluar, aty ka patur një debat mes dy kampeve politike. Madje, ka qenë prokuroria ajo që më tepër e ka ndier veten jo në rolin e akuzuesit, por në rolin sigurisht e prokuroria e pandehur në këtë rast, sepse të dyja palët kanë bombarduar në thonjza përfaqësues të prokurorisë Altin Dumanin dhe Enkeleda Millonajin. Me faktin se i janë bërë disa pyetje, si që tha dhe ju, pse nuk është përmendur dhe nuk është përfshirë pikërisht në këto hetime Damian Gjiknuri, disa kryebashkiak të cilët kanë pasur kontakte me Arben Ahmetajn edhe me Mirel Mërtirin apo Klodian Zotën, njëkohësisht pse nuk janë shtrirë hetimet pikërisht e Ermonela Felaj, ku Gazmend Bardhi ka qenë mjaft aktiv dhe mjaft këmbgulës për implikimin e saj në çështjen e incineratorëve dhe më tej, ka pasur edhe pyetje nga majoranca se pse prokuroria nuk ka ushtruar veprimtari hetimore për sa i përket individëve të tjerë, pra që janë pjesë të djathtës dhe që ka kallëzime mjaft të mëdha në prokurinë e posaçme SPAK. Qartë Elton, falenderoj që ju bashkove studios. Faleminderit dhe ju. Mirë, të nderuar teleshikues, këtu përfundojmë të hapësirën informative. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru takofshim.